Je nuk vendoste vetë. Kjo duhet të kuptohet që në kohën e partisë tonë, vendimet merreshin kolegjalisht. Natyrisht, domethënë ai e propozonte, domethënë pastaj afro vinte këshilli i ministrit, silte propozime për planin, sa gjëra kishte plani Holcita. Nuk vendoste vetëm me veri, por edhe për çështje të mëdha strategjike të tjera, domethënë ato merreshin në mënyrë kërkuar. Por e veri vetëm kish këtë gjë që reflektonte shumë para se të mersh. Edhe për këtë, jo vetëm konsultosh me shokët, po unë nuk kam pse ta mohoj, të më thënë që bisedon të si, do më thënë, unë isha një shokje vjetër, lufte me përvoj, të më thënë politikisht, kështu që bisedon në këto qështje, politikë si ashme, të qështjeve të vëndit, unë e kam thënë edhe herë tjera, që për mua tabu, ishin që e kësha marrë vesh që s'ma përkisin, ose më kështë dhënë të kuptoj e vere, se aji nuk e zindë në gojë, ka qënë ministria qështet të këshillit të mbrojtjes, jo të ushtrisht në përgjësi kështu, po të operacioneve, të planeve, të, edhe të këshillit të mbrojtjes, edhe sigurimit. Ato ishin mulimi, simbulimi, të më tjetë kur një jasni, çështje që i dinte pastaj tër popullit, diversantët dhe të tjerë, po që të më thotë që kjo bën, këto po përgatitet, këto ato nuk ishin fare. Po gjithë politika tjetër, sidomos e jashtme njëherë, ndërkombëtare ose lidhur me Shqipërinë, ato diskutojnë, lexoheshin në dy herë në ditë ato agjenci telegrafike. Do nuk flisnin për sigurimin e shtetit, nuk flisnin për dënimet, nuk flisnin për internimet, to nuk përmendeshin. Vetëm prandaj është një, vetëm janë legjenda që janë krijuar. Unë një s'kam asnjë, jo vetëm unë, tash e mberi si ishte sekretar partie në presidium si ishte, por nuk them unë se nuk ishte në dieni për disa gjëra që bëheshin. Nuk them unë se si ishte. Po për mua njerë kotë më është legendë vetëm, shpifje dhe më. Kurse, që vendosët pasaj ishte si pas rrasi, këllu. Baza këte neve ka qenë më konservatore, jo më konservatore, se nga vinte ki kuadri që drejton dhe vinte nga pshati në lufta, niveli kulturor ishte ashtu, edhe përgjithsisht më shumë stigmatizoshte në sektarizmi, do më thënë dhe konservatiri. E veri jo, e veve vetëm se unë e përmëndë gjithë një shpreje të një ministri të jashtëm të famë shumë, të shi, se s'pam kujtot minutë emri, që ka thënë la raison d'état, se la raison që në kompanë pa. Do me thënë, vetë arsye nuk kupton. Me thënë, arsye dhe shtetë. Kështu që unë e gjithë një kam menduar, e më berin kështu e kam përfërtiruar, që në gjithë vendimet më të vështira, ekzekutimet për shumëllë, ose dënime kështu, është që i ka bërë si i burë shteti, i detyruar, të bëjë detyrë. Por në shpirt, në formim, në ndjenjat, a ishte shumë i prekshëm, shumë i ndjeshëm. Edhe këtë kjo jo, edhe motivuante, po ai i kishte vendosur. Ishte edhe kalitur në këtë drejtim. E të vim ke ato vendimet me që, ja, ka përsejmë kështu, ai reflektonte edhe me mua, mund të bisedonte, por pastaj shtronte dhe kishte këtë pastaj. Që ai kur vendoste, pastaj kishte raste të moment që njiste, ai në moment e jepte vendimin. Jo, aty pastaj këtë vlerësonin shokët, se për shumë ata nuk ishin në gjendje. Nuk ishin besim në vete, nuk ashtu. Jo, ai pastaj edhe dinte detyrën si duket, por edhe nuk ka më gabuar në këto vendim, në asnjë vendim. Qoftë edhe më të mëdhat, qoftë me Krushovin, qoftë me anijet, me ato nëndeset, qoftë një tjetër kështu.